Shtetet e bashkuara do të dërojnë një sasi filestare prej 25 milion vaksina shtë të tira shtes për mes programit të obëshës COVAX. 6 milion prej tyre do të shpërndajnë direkt nga shtëpia e bardhë për aleatët dhe partnerët në list për fshjet e Kosova. Po indajmë ato me një sër vendesh, si në Amerikën Latine dhe Karaibe, Azin Jugore dhe Juglindore dhe Rreth Afrikës në koordinim e Unionin Afrikan. Do të ndimojmë edhe fshinjët në hemisferën tonë, si Guatemala dhe Kolumbin, e po ashtu partner të tjerë rrëth botës me nivel të ullët vaksinimi, si ripi i gazës, Ukraina, Kosova, Iraku, Haiti dhe të tjerë. Për mes një postimi, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani shpreho mirënjojë në thellë për dhurimin bujar të vaksinave kundër COVID-19. Njoftimi sotëm është edhe një shëmbull tjetër i mbështetje së palë kundër që vendi yn ka gëzuar historikisht nga shtetet e bashkuara. 25 milion dozat e dhuruara do tjen nga vaksinat e papërdorura të Pfizer, Modernaz dhe Johnson Johnson dhe do të shtojnë 76 milion të tjerave të shpërndara në kuadrët i iniciativës COVAX. Lani shumë pritur përdorimin e vaksinave vjendërsa në Shëba, më shumë se 63% të rriturve, kanë marë të pak të një dozë dhe pasi pabarazit globale në furnizimin me vaksina janë bërë më të dukshma.